Grazie mille, grazie. Faleminderit shumë, faleminderit kryeministrit, faleminderit kryebashkiakut, faleminderit të gjithëve. Në no fakt Italia dhe Shqipëria janë lidhur nga shumë gjëra, edhe nga rrezikshmëria sismike. Edi Rama foli për të shtëpive që ekzistonin në Siçili. Termeti 68-s në Belici, dhe ne ende kemi baraka aty, themi vërtetën. Kjo do të thotë se sforcoja që u un po ndjek dhe që po bëhet në Shqipëri është një sfort shumë e rëndësishme sepse SIDA është pikërisht ajo që të tregojmë se mundet të ndërhyjmë në mënyrë të shpejtë me një rindërtim i cili ka përcen fazën e emergjencës së të përkohshme sepse kemi mësuar shpesh edhe nga ara të tjera italiane për shembull në Irpinia tërmet Irpinis edhe mendoj edhe tërmetin e Aquila, L'Aquila apo ai 2016 në zonat e Amatrice dhe Norqa, emergjenca e përkoshme e, ka, është një hipokrizi e plotë, sepse ndërtojt me njëherë, ndërtojt keq strukturat, strukturat të cilat të qëndrojnë aty 10, 20, 30, 20, 20 vjetë. Dhe besoj atre, se dana, sot dana, kemi instrumentet dhe teknologjit dhe ka, aftësit për të aktivizuar një rindërtim të solid, të vazhdushëm, me në koto shpejt duke përdorur materiale si druri që janë materiale të jashtëzakonshme për të cilat dhe Shqipëria dhe Italia kanë disponibilitet dhe që shpesh nuk përdoren sepse nuk dim se si ti përdorim, po duke përdorur edhe materiale të tjera tradicionale si uh, qeliku, si gëllqerja, si, duke, duke kryuar edhe hapsira të rejtë, sepse sfida e tërmetit është që uh, nuk është tsunami, nuk është stuhi, por tërmeti lind nga toka, toka ku ne jemi të mësuar të ecim, nga vendet ku jemi mësuar të, të shkojmë, dhe kjo trafi, kjo ndjenjë trafi, është një nga gjërat më, më të vështira për të te kaluar, për të kaluar. U pasha që ka bërë dira uh, e dirama rrëthë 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 kjo ndjesi që të kesh të bësh me familje, që kanë qenë të prekura dhe që ndjen të tradhtuara nga ato katyre, është gjëja më e vështirë për të kuptuar sepse pastaj ka dy reagime të menjëhershme. Njëra është stop, nuk vimë mjaft, nuk vimë më kurrë dhe kështu që barakat, hotelet për gjithmonë do të vazhdojnë ose kemi sipas meje një shpresë të dytë që ndoshta është ndoshta e pamundur të rindërtojmë gjithçka aty ku ishte ashtu si ishte, pra të rindërtojtë në mënyrë identike, duke bërë si kur harruam ato që farë ndodhi, që në pak se konta ndryshuan hapsirat të tëra dhe vjetra jetë njerëzish. Atere unë mendoj vërtet se sforcoja për të rindërtuar duhet të sho në të kaluarën për të kuptuar, si tha e dirama sencin e komunitetit të populatave, pra vëndet publike, vëndet e takimit, proporcionet, ritmet e jetës që duhet në rindërtuar, ajo duhet rindërtuar, ajo zhja duhet rindërtuar, rindërtuar, jo hapësira identike. Po duhet të shohëm vështrim, duhet, duhet të ketë vështrim edhe në të ardhmen sepse kur i ndërtojmë patjetër duhet të pranojmë një stil të re dhe për të për të marrë një rast, për të marrë shembul një shembull, mendoni pjesën baroke të Sicilisë. Një nga gjërat më fantastike të kulturës nëse s'do të ishte Termeti, në Catania, në, në Messina, nuk do të kishte kur baroku, nuk do ekzistonte kur baroku i Sicilisë. Ka pasur një një sforcë rindërtimi që i ka bërë të bëj një hap për para kulturës estetikës, konceptimit të hapsirës, të zbukurimit në gjithë Evropën në fakt. Këshu që besoj se jemi ende këtu, si që kemi që një tali, sepse uh, marim frim në të një të rritëm dhe kuptojmë se uh, fragiliteti i teritorit ka që është seksuar nga ndryshimi klimaterik në jepe dhe oportunitetet për të hedhur hapa për para. Dhe unë jam i lumëtur se jam pjese kësajtë sforcoje, për ajtë sa do mund të bëjnë, me studimin tonë, kemi një studio dhe në Tiranë dhe ndihemi pjesë e këtij projekti të madh dhe po arsyetojmë së bashku me kryebashkiakun, ministrin, kryeministrin mbi një seri hipotezash që mund të vëmë në dispozicion, ku mund të vëmë në dispozicion edhe njohuritë tona për eksperiencat na matriçet. Duhet e mbyll duke thënë se kjo hapësirë ka të drejtë. Erion, është i jashtëzakon qëmë sepse kjo, kjo hapsirë është na matri që pëthuaj se e njëjta dhe është bërë në të njëtën si të themi, fragment historik dhe unë mendoj se është vërtet një një rasti jashtëzakon shëmë në të cilin rastësia, rastësia themi që nuk eksiston, si qëto është e dikush rastësia është demonstrimi se zoti do të qëndroj anonim. Falem derit. Një mund